Jemi rikthyer tash në studio, dashur shikues, jam unë me Emiron bashkë me Festinën edhe Donjetën. Çika, mirë se erdhë këtu te tri javë. Ishte gjerë. Hey, çu shkeni? Ai mirë, mirë, faleminderit. Unë e kshili herë njëon dhe herë njëon, po mundem të përgjigjesh dy javë, s'ka problem. Mos e lëm. A keni pritur më ushu? Pak. Zakonisht qom herët, prapse prap, po jo çika herët. Artistat zakonisht natën e kanë atë fokusin, atë ndjenjen e artistit, e shprehin, ju kur e keni? Na se kena me kopëm duket, veç kur vjen kështu, edhe ditën edhe natën se kena kështu një kohë caktume që... Veç shpesh na ndodhë që i thojmë njëna tjetërës, a të bojmë një ndrim të natës, e punojmë veç natën, se gjatë herë jena ma shumë t'inspirume se sa gjatë ditës. Për ndryshe, jeni dizajnatore fantastike, ato që kemi pone për rrjetet sociale, është brendi dashni, e mira e ke po besoj. Po, e kom pa. Fin, shumë nice. Të ju përgëzoj për punën që e keni bo. Shumë faleminderit. Se ne nesëm intervistës pa i kalzu publiku që a bëni. Pa shtë më njerë, zë ti njona i bërë pianës. Dashni, brendi i ri nga jo, që sa e keni bo? Sash? Pun që tash i bojna një vetë, a mos që jemi dalë kështu të amën në treg me koleksionin e parë, në qërshorë. Ka zona në qysh filloj krejt, krejt ideja kojnare shte, jeni dy shoqe, bashkëpronare të brendit dashni, qysh kujna ke ideja, qysh erdhë deri të shkëndija të para të zhvillimit? Ideja ka ardhë spontanisht të dalë si shoqe, të bu muhabet për problemet tona, për jetën tonë të përditshme, qysh është shumë vështirë me njës diqka si qika të reja, edhe kështu ndodhe si një ide, një ditë, kështu veç e thamë si ide, edhe thjesht punum në qatë anë shumë, deri sa e vendosëm një ditë që me kriju qitë brand që e kena. Po, para se me zgjedhë dhe emrin edhe krejt, u ka një ideja që veç me bashkëpunu në dyja si shoqe, masi e kena një shoqëni shumë të mirë, kena besu që edhe biznesi shkon shumë mirë. Përveç shoqënisë që e keni shumë të mirë, sa përshtateni me ideja në punë? Edhe sa keni atë kemin në punë kur punani? Deri që tash u konë shumë e mirë që kjo pjesë. Edhe pak sa jenë atë njëta, menoj që jenë edhe në stilë edhe kështu tipa të ndryshëm. E po mdo këtë që aja puna bënë kështu mu përshtatë te i për mirë me njona tjetër. Kjo si dhe minuse. Po, fix. Edhe deri që tash e kemi pasë shumë të kletë, jemi shumë të mirë kuptushme me njona tjetërën. Edhe ide që i kena veç nga pëlqenjë të dyave dhe në fund delë të shka, do me thonë dyat i përfshina ide tona edhe në fund përfundimi është do me thonë gjithmonë me ide të të dyave. Cile u kona ajo krim të rria e para e monin me? Sa një parë që e kemi bo kështu? E bëm e bo me dashni? Paj, prej emret... Për një nërë. Fikë që kjo se i tërpon e para. Po, po. Prej emrit, gjithë kujtë që kur ja thu emrin dashni, dë vjenë në kry një zemër. Edhe tash, koleksioni i paru kanë me pëllët zemra, me pëllët modifikimet sajna. Edhe kjo ka ardhë prej modifikimit zemrës, kur të ndahet në pëllët pjesë, edhe kur dënë me mledhë. Në qato pjesë mi mledhë pra bashkë. Edhe që shto ka arë që... Cilë si ka thuj zemra që e njës për njështë? Për një arëzio se tjetër e këna di që të pishë në nga po. Kërësori anë jena të e fru dashmi në treg në mënyrë krej tjetër, edhe po besoj që... Edhe ti, mëllën në, i gja... Po shqirë... Jena të bodi qka të... Ama shumë ideja e bukur. Me gjithat që përna jep një dashni me krimet e juja, kjo është ma rëndësishmja. Qaj u konë edhe ideja, paka shumë që njerës për mes produktev tona, për një me gjithdo produkt që e bojna më nëmë dhe një detajnë matë fundit, me bo me shumë përkushtim edhe me shumë dashni. Ideja është që qaj u dashni me mujtë mu përcil për mes produktev të klienti. E po besoj që paka shumë e kemi arrit qatë pik, tu i pas parasysh komentet që i kemi marë prej klientavë që jënë vesh me neve dhe jënë di gjithmonë shumë të mire dhe normal kjo neve nga bënë shumë të lumëtura dhe veç nga motivëm për me punu halë ama shumë. Puna ju i ka njësë me unë njoftët ndërëm të arishtë. Ato të brenda një viti, jo vesh në vendin tonë, për edhe ndërëm të arishtë nuk është të edhe qaqë letë. Qysh? Po, falë reklamës të pëllët artistave që jënë kanë shumë të gatë shumë për me bashkëpunu me neve. Edhe jena shumë falenderus ndaj tyne, se gjithë pune jona ju ka pëlqy, edhe e kam postu shumë herë që
që ajo edhe e ka vërtetuat knacinë e tyne që me u vesh me teshat e dashnisë. Sa ka qenë e vështirë me i kontaktu, me u mundu me depërtu, me bo këtë punën e marketingut që përveç është kryesorja është edhe jo edhe ma e leta? E vërtet, s'është e leta dhe kemi menu që ka me qenë shumë ma e vështirë, po në fakt jemi befasu prej plët vipave tonë që janë kanë shumë të gatshëm me folë me neve nëse se kanë këthy me njëherë përgjigjen, s'kan shku 24 orë, do me thonë edhe përgjigja u kanë gjithmonë pozitive, kështu që jena shumë të knaqme për këtë fakt. Me cilë artista bashkëpunani të gjithash? Deri tash kemi bashkëpunu me Dona Reshitaj, Castro Zizo, Arber Salio, Lafazanin. Po, Lafazanin. Ardi edhe Mirdoni i Big Brother. Po, Ardi edhe Mirdoni i miqtë tanë, po. Për parem Roma. Vejsa Luman. Po, Vejsa Luman. A, së më bukër ju, anë pas këtë shkutëm të përparim Roma. Të që pas ka pranë mu përparimi, da ne atë. Kjuna. Po, për nëna jënë kanë shumë të mirë në këtë pjesën edhe shumë të gatëshëm me bashkëpunu me një brand të ri. Edhe normalisht që na jemi veç një brand që punujna veç online për momentin. Kjo po besoj që je bën pak ma të letë të klientat, kur veç e shojnë që një vip u vesh me tesha tona, me kanë ma i besu shumë të klientat, që me marat guzimin me përosit një veshje prej neve. A me ndoni me pas një showroom kështo, një për një ko, do me thonë, nuk doni me punu veç online? Po, normalisht planet janë, po të shohim. Deri të janë mundësia. Plani është që me kanë sa ma ofër me klientin, edhe klientin me pas edhe atë mundësin që para se me ble një produkt, me pas mundësin që me provu e me këshyrë cila pi pëlqenë, cila pi përrenë ma mirë për stilin e tyne, edhe kjo është edhe plani afat gjatë i joni, po jo shumë i afert si plan. Pare se me fillu, nështë ta veç kure keni pas si ide, cilat kanë qenë problematikat kryesore që ju kanë ardhë në mend kur keni pas plan me fillu si biznes, edhe disha me pyte dhe pak për konkurencën, a keni pa që kanë konkurencë shumë të madhe në trage dhe keni thonë, s'dija është e mundur, a kemi me mujtë me depërtu e tjera e tjera. Po, besoj që fillimet jo veç për neve, po për krejt janë pak ma të fështira. Po qatë sa janë të fështira, besoj që janë edhe shumë të lezeqme, se thjesht e kia të qefin e fillimit, se nuk e din të qka po të pretë manej. Për neve u konë shumë e mirë kjo pjesë, se normalisht në momentin që kemi marë vendimin për me fillu një brand bashk, i kemi marë parasysh krejt vështirësi që mujnë me ndodhë gjatë rrugës, po... Si është po besoj që motivi edhe dashnia që e kena për punën që e bojna, deri tash s'na kam bëhë që me hupat motivin për me ndalë punën. Konkurenca është, po thjesht besoj që nështë ta stili veshjev tona është pak ma tena, është nështë ta pak ma ilanën mazdore. Për neve po besoj që është plus që kjo pjesë se thjesht me konë, kur t'jesh e veçant, që ashtë nështë aso është fështirë, është edhe e mira që i e veçti, pa ka shumë. Mujna me thonë është ta... Do më thonë, qëllimi ka qenë me shku si pas stilit t'ju i të veçant, edhe me kapat pjesën që i përket stilit t'ju, edhe jo me kap masën, edhe me punu veç në mënyrë komerciale. Po, e kena vrejt që në Kosovë ka shumë fustana, glam, edhe që ata e dojnë është ta shumica, e për që ata edhe vlera e teshave të përdetshme ose të veçanta, i ka hu për një farë forme, po prapë se prapë kena guxu, edhe si të